Për para se të vazhdojmë me videon, juftoj të abonoheni në kanal dhe të aktivizoni zilin e njoftimeve, për të mos humbur asnjë video që postojmë. Mes Oltës dhe Maestros ka pasur një debat gjatë ditës së sotme. Olta u shprehe zhgënjyrë nga Maestro, pasi sipas saj, ai po e atakon në një mënyrë të shëmtuar bashkë me Kiarën. Olta i tha Maestros: "Ti mua më atako, më sulmo sa të duash, kjo është loja. Por, kur ti më vë mua në loj bashkë me Kiarën, është shumë e shëmtuar." Maestro i thot: "Ti mendon se unë e kam bërë për loj me Kiarën atë gjë? Ti më ke thënë se më do në këtë loj." Olta i thot: "Është e vërtet që të dua, por thjesht tani po të shoh si një njeri që s'duhet t'ia kesh besën përfundimisht. Do që të më krijosh besim? Jepi dhe tregoje. Por jo me fjalë, por me vepra." Maestro i thot Oltës: "Ti po largohesh prej meje dhe ky veprim që po bën nuk më duket veprim i mirë." Por kur largohet i thot Maestros që edhe nëse zihemi të dy, unë ty s'të lëshoj asnjëherë sepse të dua afër.